Gent Progni fëmijërinë ka kaluar në ngujim. Për 3 vite radhazi ai kur nuk doli nga shtëpia. Kur ishte 10 vjeç, Gentit i pëlqente të çmontonte çdo lodër. Në këtë mënyrë, ai arrinte të kuptonte se si ishte ndërtuar. Pas shumë kërkesash, familja i sigurohej atij atë që donte më shumë, kompjuterin, por që kurioziteti i Gentit e shkatëroi atë brenda pak ditëve. Kam qëndruar në shtëpi pa dalë diku te 3 vjet. Kur erdhi kompjuteri i parë, ka qenë një person me emrin Gjergj. Ai ishte kontakti im i parë me botën e internetit, kompjuterit. Kur u prish kompjuteri i parë, e hapa edhe një nga ato vidat, ndërkohë që ishte i ndezur, ratë e motherboardi bëri masë dhe ndoq. U ndëshkova për këtë? Jo, nuk u ndëshkova se nuk tregova që e prisha unë. U ndëshku Gjergj, në fakt se e morëm telefonat në kësi e kompjuter prish. Pasioni i Gentit për të mësuar çdo gjë rreth teknologjisë u vure edhe nga shitësi i kompjuterave, që vendosi të mësonte fëmijës së ngujuar sekretet e botës virtuale. Na solli një kompjuter tjetër, prisha atë. Çfarë bëre? Atë e hapa dhe po mundosha ti rrisje kapacitetin. Familja e detyroi atë të niste studimet universitare në shkollën elektrike, shkollë të cilën nuk e përfundoi kurr. Por, për të qetësuar babain e tij, Genti asaj kohe falsifikoi diplomën e këtij universiteti. Në elektrike ishte provimi parë anglisht, 10, provimi dytë informatik, 5. Nuk shkoha më në shkollë, familja dinë që isha në shkollë, se më dojtë. U futa në punë, pastaj mund të eshtë mësoja Photoshop, që ti qoja babi një këshu diplomë. 31 vjeçari nga Tirana parsim të lartë sot jeton i lirë ëndrrën e tij, së shpejtja i do të hapë një zyrë, ku do të punsoj 25 të rinj. Në këtë profesion, se më drejnë baj familjen sot, kemi arrit të avim një zyrë që ndërtojmë faqe webi, ndërtojmë portale, aplikacione, sisteme, menaxhimi.